Mirë se vini në Tet a Tet. Në mbrëmjen e sotme kam kënaqësi të kem një zonjë shumë të nderuar, deputetet Kuvendit të Shqipërisë, por vjen në cilësinë e kryetares së Komisionit të Jashtëm, sepse sot ne do të flasim për skepticizmin. Skepticizmin ndaj diplomacisë shqiptare në mënyrë të veçantë për të gjitha ato vende të Bashkimit Evropian të cilat nuk janë bindur ende se duhet marrë statusi vendit kandidat për Shqipërinë në muajin dhjetor, por edhe për ata skeptik se si po qeverisin të majtët. Zonjëtatë, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve, ndërkohë që doja ta nisja nga pikërisht nga statusi. Janë të gjitha shansat që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat në muajin dhjetor, ndërkohë që nga ana e diplomacisë shqiptare, ministri i Jashtëm Bushati dhe ministri i Integrimit Klara Gjosha kanë nisur prej ditësh një tur në vendet skeptike, si kundër Franca apo Gjermania. Si shikoni një tur të tillë, e cila kam përshtypjen që po bëhet për herë të parë pas një kohe shumë të gjatë nga ana e diplomacisë shqiptare? Duke ju falendëruar për ftesën edhe një herë, juve konstatuat pikërisht dinamikën e zhvillimeve diplomatike nga ana e përfaqësuesve të qeverisë shqiptare dhe konkretisht ministrit të Jashtëm zotit Bushati, por edhe të ministres së Integrimit për të bërë një tur, ndoshta jo shumë të zgjeruar takimesh me homologët për katës në vendet që unë nuk do t'i quaja skeptike, por në vendet që kanë vëzhguar më së shumti, por dhe kanë mbështetur një herazi Shqipërinë në proceset e saj integruese, në agendën europiane, por edhe në integrimin e plot në NATO. Sigurisht, jemi në një moment shumë të rëndësishëm të gjithë historisë së procesit integrimit në Bashkimin Europian. Jemi në momentin kur Komisioni Europian ka sugjeruar që Shqipërisë të jepet statusi i vendit kandidat. Sigurisht, janë artikuluar disa element të cilët Shqipëria duhet i përmbush. Kjo nuk do të thotë që këto të përmbushen domosdoshmërisht në periudhën 2 ose 3 muajore midis dhënies së opinionit nga Komisioni Evropian dhe një vendimi që do të merret nga Këshilli Evropian në muajin dhjetor, por duhet manifestuar vullneti nga ana e qeverisë, i cili nuk ka munguar edhe në këto javë të qeverisjes, dhe gjithashtu duhet që të binden këto vende që Shqipëria do të vazhdoj kursin e reformave në ato fusha cilat janë përcaktuar si fusha që nuk ka patur arritje të dukshme, si që është lufta kundër korupcionit, krimit organizuar, çështja e pronave, reforma në administratën publike edhe në sistemin e drejtësisë, dhe pa dyshim konsolidimi dhe atyre arritjeve që konsiderohen deri diku në rrugën e përmbushjes së standardeve. Sigurisht reformat janë të thella, ato nuk fillojnë dhe mbarojnë në një moment caktuar, shtrihen më gjatë në kohë dhe besoj që qeveria shqiptare ka arritur deri në këtë moment të japi mesazhet e një pune serioze dhe përgjegjshmërie lidhur me ato kërkesa që vijnë tashmë nga Komisioni Evropian, por pikë së pari në vizionin e Partisë Socialiste dhe të Tmajtës në përgjithësi që qeverisë vendin tashmë, integrimi nuk shihet si një proces thjesht burokratik për të shënuar nëse u realizua diçka apo nuk u realizua thjesht në letër, por ne shikojmë avancimin e agjendës europiane në funksion të përmbushjes atyre detyrimeve që çdo qeveri ka ndaj atyre që qeverisë, pra ndaj vetë popullit shqiptar në rritjen e cilësisë së jetës, dhe këto shkojnë paralelisht me përmbushjen e standardeve që na kërkohet nga Komisioni Evropian dhe përgjithsisht nga Bashkimi Evropian. Ka një klim më të relaksuar në politikën shqiptare, në mënyrë të veçantë në parlament, dhe njerëzit është dhe një përmbushje atyre kriterëve që duhet përmbush Shqipëria, lidhur me bashkëpunimin majorancë opozit, lidhur me krijimin e hapësirave brenda parlamentit të opozitës, gjë e cila ka munguar. Gjithashtu drejtimi i parlamentit ka marrë një dimension të ri, ka marrë një dimension më mirë kuptues lidhur me të dy krahat e sallës së parlamentit, dhe unë besoj që ne do të vazhdojmë në këtë linjë. Ka një frymë më pozitive edhe në bashkëpunimin, sikur të marrim qoftë edhe elementin bashkëpunimi midis grave parlamentare. Ju e dini që ne kemi krijuar një aleancë të grave deputete, dhe sigurisht këto të gjitha
shkojnë në favor të një bashkëpunimi dhe të një klime më të relaksuar lidhur me bërjen e politikës në parlament, por edhe me vullnetin e shprehur nga të dyja anët krahat e politikës, që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat, sikurse është artikuluar edhe kryetari i Bashkisë Tiranës dhe njerëzi kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, në takimet që ai ka patur me mjaft personalitete që kanë vizituar vendin së fundmi. Lidhat e konkretisht komisioni që ju drejtoni, si do ta menaxhoj këtë lobing që po bëhet nga gjatë këtyre ditëve nga diplomacia shqiptare? Edhe në këto javë të fillimit të punës së parlamentit, ne na është dhënë rasti që takohemi me personalitetet që kanë vizituar vendin dhe unë personalisht kam takuar pothuajse shumicën e ambasadorëve të akredituar në Tiranë të vendeve të Bashkimit Evropian, nga ana e tyre shprehur vullneti dhe mbështetja totale e vendeve që ata përfaqësojnë që Shqipëria ta marrë statusin, padyshim që do të ishte një inkurajim për qeverinë e re, për qeverinë Rama, për agendën europiane, por sigurisht dhe një njohje e atyre përpjekjeve që kanë bërë të gjithë shqiptarët, shoqëria shqiptare, strukturat të veçanta të saj, shoqëria civile, media, në mënyrë që të avancohet agenda europiane, sepse integrimi në fundit nuk është integrimi një qeveri të caktuar, por është integrimi i gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe elementët, edhe në përpjekje të elementëve të tjerë të shoqërisë shqiptare, nuk kanë munguar, dhe unë besoj që Komisioni i jashtëm i Parlamentit ka një rol të rëndësishëm për të luajtur, edhe në javët në vazhdim, për të lobuar pranë atyre parlamenteve dhe përmes tyre tek qeveritë përkatëse, lidhur me dhënien e një përgjigje pozitive nga ana e Komisionit Evropian dhe tashmë të Këshillit Evropian, lidhur me statusin e vendit kandidat. Unë besoj që edhe artikulimi nga ana e Komisionerit për Zgjerimin, Komisionerit Fyle, ishte vërtet mjaft pozitiv, dera ka qenë hapur për Shqipërinë dhe për vendet e tjera, janë shprehur fuqishëm në arritjen e objektivit për të zgjeruar Bashkimin Evropian, është një moment që nuk duhet humbur nga ana e Shqipërisë, për arsye se vetë dinamika e zhvillimeve në 2014-ën brenda Bashkimit Evropian do të linte pak në hije ato përpjekje që ka bërë vetë Komisioni Evropian për të zgjeruar Bashkimin Evropian. Këto nuk kanë munguar edhe nga ana e Parlamentit Evropian. Kemi patur një vizitë të delegacionit të kryesuar nga zoti Kukan me përfaqësuesit e Parlamentit Shqiptar. Sigurisht është një vizitë që është për të përshëndetur, sepse në fund të fundit u arrit edhe në një deklaratë të përbashkët, një rezolutë përbashkët, e cila prapë shkon në favor të një klime pozitive, gjë e cila nuk ka ndodhur vitet e shkuara, dhe për këtë pa dyshim që parlamenti dhe përfaqësuesit e partive, kryesisht partive më të mëdha që drejtojnë koalicionet përkatëse majorancë dhe opozit, marrin kreditet e veta. Do të kërkoni ju zonja Dade, si kryetare e Komisionit të Jashtëm, një raportim më të mëngë nga ana e kreut të diplomacisë shqiptare apo të Ministrisë së Integrimit lidhur me bisedat konkrete që janë bërë në vendet vizituara? Absolutisht, ka që në agendën e punës së Komisionit të Jashtëm, krahas agendës dhe kalendarit që ka parlamenti lidhur me punët nëpër komisione, ne kemi një agendë të përcaktuar, të miratuar në komision. Dua të falenderoj ministrin e Jashtëm zotin Bushati që me gjithë agendën e tij të ngjeshur ka gjetur kohën që brënda datës 10 dhe konkretisht pas në esër në datën 8 nëndorë, do të ketë një paracitje në Komisionin e Ashtëm për të na informuar lidhur me gjithë agendën e ti, por edhe të autoriteteve më të larta të shtetit. Ka qënë një veprimtari diplomatike e njëshur, këtu nuk kam parasysh vetëm lëvizjet e autoriteteve të shtetit shqiptar, por edhe pritjet që kanë bërë nga delegacione të përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, të rajonit, por edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra Shqipëria është vizituar nga personalitete të vendeve shumë të rëndësishme, jo vetëm brenda Bashkimit Evropian, kujtoj këtu vizitën e ministrit të jashtëm të Hollandës, por edhe vizitën e përfaqësuesve të Departamentit Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët edhe ata nga ana e tyre mbështesin përpjekjet e Shqipërisë për të antarësuar në Bashkimin Evropian.
Me që po flasim për skepticizm, zonja Dade, doja të shikoja të ndalesha ke një lloj skepticizmi që shikohet në marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë. Vetëm dy ditë më parë kemi patur vizitën e kreut të lartë të shtetit grek, zotit Papulias në vendin tonë. Si lexoni ju, si diplomatë, kur diplomatë i dikushëm, por dhe antarë kuvendit të Shqipërisë, gjithçka është diskutuar, është deklaruar atë ditë, qëndrimin e qeverisë shqiptare, deklaratën e shtetit shqiptar, deklaratën shumë koncize të presidentit të Republikës për ligjin e luftës dhe përgjigje ndoshta pak në heshtje të kreut të shtetit grek lidhur me këtë çështje. Sigurisht, vizita e presidentit të Republikës Greke, zotit Papulias, duhet të shënohet si një vizitë tetë e rëndësishme. Zoti Papulias u konsiderua dhe nga kryetari i shtetit, por dhe nga të gjithë personalitetet që e pritën dhe zhvilluan takime të rëndësishme me të si një mik shumë i mirë i shqiptarve, dhe vetë përbërja e delegacionit ngërthente në vetvete një dimension më të gjerë se sa thjesht një vizitë politike. Ishte në përbërjen e delegacionit ministri i mbrojtjes, ishte ministri i energjisë, ishte ministri i arsimit dhe besoj që kanë qenë takime mjaft të frytshme. Lidhur me disa çështje që janë tashmë në rendin e ditës për të zgjidhur, lidhur me delimitimin e ujrave, gjë e cila ka mbërthyer vëmendjen jo vetëm të medias, por edhe të politikës në të dy anët e kufirit, besoj që duhet zgjidhur, duhet nisur puna nga ana e palës shqiptare, e cila është pala që e ka adresuar këtë çështje mbasi është nënshkruar marrëveshja në gjykatën kushtetuese dhe kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, i cili e bën yl marrëveshjen e nënshkruar midis dy qeverive të kohës kur u nënshkrua kjo marrëveshje. Sigurisht vullneti i qeverisë aktuale nuk mungon për të riadresuar të njëjta çështje mbi bazën e normave ndërkombëtare, mbi bazën e ekspertizës ndërkombëtare, por dhe mbi bazën e praktikave të vendosura tashmë. I njëjti vullnet u pa nga pala greke, kam ndjekur me vëmendje një intervistë të ministrit të mbrojtjes, por edhe prononcimet e ministrit të jashtëm, zotit Venizelos, të cilët kanë shprehur vullnetin që janë të gatshëm të rishikojnë marrëveshjen, sigurisht në aspektin teknik, ata janë shprehur që nuk do të parapëlqenin që të hynin në termat parimor të marrëveshjes, por që rëndësi ka aspekti teknik, e rëndësishme është që kjo patjetër duhet zgjidhet. Gjithashtu është folur për abrogimin e ligjit luftës, duhet të shënoj Albana që nuk është era e parë që të seket këtë çështje. Unë kujtoj të ndjerin dhe të nderuarin zotin Godo, i cili e ka cekur këtë çështje me homologët e vetë të Komisionit jashtëm të Parlamentit Grek, por edhe kur zoti Meta ishte kryeministër, çështja lidhur me pronat e popullatës çame është cekur në takim me kryeministrin, sigurisht vjen një moment i caktuar që vjen më tepër në agendën e ditës dhe merr përparësi dhe mbase ky moment është tani dhe jam e bindur që duhet zgjidhet si midis dy fqinjve shumë të mirë. Këtu dua të shënoj që Greqia nuk mund të mohohet si një mbështetës i shqiptarve, jo vetëm për faktin që punojnë në Greqi një numër mjaft i madh emigrantë shqiptar dhe janë pjesa më e madhe dhe të integruar atje, por padyshim që Shqipëria Greqia e ka mbështetur Shqipërinë në agjendën tonë europiane dhe nuk besoj që dua të refuzoj të komentoj disa spekulime në median tonë që mund të vihet si kusht puna e delimitimit të ujrave, sepse në asnjë rast nuk është artikuluar që Greqia mund të pengojë integrimin e Shqipërisë përkundrazi, do të ishte në dobi edhe të vetë shtetit grek që Shqipëria të inkurajohet në marrjen e statusit dhe unë besoj fuqishëm që gjatë presidencës greke, por edhe më pas gjatë presidencës italiane, përtej problematikës që shtetet respektive kanë në vendet e tyre, nuk do të lënë në heshtje problematikën e zgjerimit dhe në radhë parë mbështetjen për fqinjin e tyre që e kanë mbështetur deri tani dhe në integrimet e tjera euroatlantike, siç është rasti e integrimit në NATO. Me që po flasim për të majtën, do të ndalëshim tek diplomacia në rajon. Çfarë sjellje mendoni se po sjell partia që ju përfaqësoni dhe forca politike që ju përfaqësoni në rastin konkret për marrëdhëniet me fqinjët? Kemi pasur vizitë para pak ditësh të kryeministrit Rama në Kosovë e më tutje sot edhe në Maqedoni. Jo vetëm në momentin që kjo qeveri ka marrë votbesimin në parlament dhe është dekretuar nga presidenti i Republikës, por edhe më përpara, kemi një shpeshtim të vizitave në rajon të
ish lideri të opozitës, aktualisht kryeministër i vendit, dhe sigurisht këto janë lëvizje për të përshëndetur. Pa dyshim që dinamika e zhvillimeve rajonale, kur kemi në gjitha vendet qeveritë zgjedhura demokratikisht, të shprehura qartazi për integrimet në Bashkimin Evropian dhe në strukturat euroatlantike, pra e bëjnë të gjithë klasën politike në rajon që të shikojnë drejt Bashkimit Evropian dhe të zgjidhin një sër çështjesh brenda vendeve të tyre, por dhe të koordinuar në rajon ato që kërkohen në agjendën evropiane, por dhe që kërkohen edhe nga strukturat ku vendet dëshirojnë të integrohen me të drejtat plota. Pa dyshim që karta më e fortë në politikën e jashtme të shtetit shqiptar në periudhat caktuara dhe tepër të rëndësishme në këto 20 vjeçar ka qenë karta rajonale. Është një kartë e cila nuk duhet zbehet në asnjë rast, jo vetëm për faktin që shqiptarët jetojnë në 5 vende të rajonit, por edhe për faktin që Shqipëria, duke qenë një vend i cili është shprehur qartazi dhe ka një popullat e cila mbështet integrimin Europian dhe Euroatlantik në përgjithësi të gjithë rajonit, në një masë të e të lartë, si që është rasti i integrimin në Bashkimin Europian në masën 96-97%, apo dhe integrimin në NATO që nuk binte asnjëherë poshtë 97%, pra është pak e veçantë edhe ndjesia dhe mbështetja që ka opinioni publik dhe përgjithësisht shqiptarët për këto integrime. Unë besoj që kryeministri i vendit, por edhe strukturat e tjera të diplomacisë shqiptare, kanë luajtur mjaft mirë, kanë qenë mbështetëse për të drejtat e shqiptarëve në rajon, është krijuar një klimë që nuk ka qenë asnjëherë në marrëdhëniet me qeverinë e Kosovës. Vizioni që ka shpalosur kryeministri në fjalën që mbajti para Parlamentit të Kosovës ka qenë vërtet një vizion i përshëndetur edhe nga faktori ndërkombëtar dhe partnerët e tjerë të vendit, por përgjithsisht edhe të rajonit. Vizita e sotme në Maqedoni dhe ripërsritja e kërkesës që qeveria maqedonse t'i përmbahet detyrimeve që ka për të përmbushur në të gjitha elementet dhe për t'i përmbajtur marrëveshjen e Sahorit, është një angazhim që pala maqedonase ka marrë edhe kundrejt faktorit ndërkombëtar që ka mbështetur Maqedoninë dhe përgjithsisht rajonin në proceset integruese, dhe nuk ka asnjë gjë të keqe përkundrazi nëse kjo kërkesë vjen edhe nga kryetari i qeverisë shqiptare lidhur me përmbushjen e marrëveshjes Sahorit. Është pozitive që është krijuar një moment pozitiv edhe në bashkëveprimin dhe marrëdhëniet që kanë dy partitë më kryesore në Maqedoni, Partitë e Shqiptarëve. Por ishte së vërtetës duhet të thonë që ata duhet të lënë më njanë dasit dhe duhet të bashkëveprojnë dhe të bashkëpunojnë lidhur me interesat e shqiptarëve në Maqedoni, por përgjithsisht edhe me interesat e vetë shtetit Maqedon, ku pa dyshim që shqiptarët janë një element shtetëformues dhe sigurisht ata e duan Maqedoninë si vendin e tyre dhe e duan të integruar në të gjitha strukturat ku tashmë është shprehur dhe vullneti i shqiptarëve në qeverit përkatëse që ata ka qënë pjesë përborëse e tyre. Zëndate, ju vini në kryesimin e Komisionit të Jashtëm pas afro 8 vitesh opozit. Qëfar imsoj një deputete dhe forësës politike pra Partijë Socialiste të bëjtë opozit për 8 vjetë, tashmë janë ndruar rolet, kemi demokratët në rolin tuaj të dikushëm? Unë kam qënë në cilësine në kryetarës Komisionit të Jashtëm dhe sigurisht që këtë komision, punën në këtë komision e kam ndjekur me në vazhdimësi, por edhe me shumë seriozitet dhe me shumë impenjim. Për fat keq, komisioni i jashtëm duhet kishte funksionuar në parametra të tjerë, duhet kishte dhënë tonin e diplomacisë parlamentare, dhe atë që ka munguar, unë po përpiqem bashkë me kolegët e mi të komisionit, që dua të theksoj, është një komision në përbërjen e cilit ka personalitetet politikës shqiptare, ka personalitetet dhe diplomacisë, në komision ka deputet që kanë drejtuar Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe gjithmonë kështu ka qenë Komisioni i Politikës Jashtme. Dua të vlerësoj praninë e opozitës në këtë komision. Kemi të bëjmë me një prani vërtet të spikatur. Është zoti Bumçi që kohët e fundit ka qenë ministri i Jashtëm, është zonja Topalli që ka drejtuar parlamentin, është Arbeli Mami, është Fatmir Mediu, është Shpëtim Idrizi si kryetar të partive përkatëse, zoti Mediu dhe zoti Idrizi,
Por gjithashtu është edhe Duar Selami, i cili vjen me një përvojë tjetër për të ndihmuar partinë e tij tashmë që është në opozitë. Dhe sigurisht ai komision ka çfarë t'i japi politikës jashtme në kuptimin jo vetëm të monitorimit të diplomacisë dhe të punës që bën Ministria e Jashtme, por edhe në drejtim të sugjerimit dhe pse jo, edhe në një dimension të ri të diplomacisë parlamentare, e cila në asnjë mënyrë nuk duhet konsideruar si one man show, ashtu sikurse ka qenë e konsideruar, pa dyshim që ne këtu kemi dhe mbështetjen e kryetarit të parlamentit, i cili është një nga personalitetet që e ka drejtuar Ministrinë e Jashtme, po edhe në cilësin e tij si kryeministri i vendit, ka sjell risi në drejtim të diplomacisë shqiptare. Unë besoj që komisioni duhet hap rrugën edhe për bashkëpunim të komisioneve të tjera me komisionet përkatëse të parlamenteve në mënyrë të veçantë në rajon, por edhe më gjërë në vendet e Bashkimit Evropian dhe besoj që do të realizojmë këtë duke patur mirë kuptimin e gjithë kolegëve. Është një komision që duhet qëndrojmë mbi politikat ndarëse partijake, nisur edhe nga fakti që politika e jashtme një shteti është politikë që qëndrojmë mbi partit, aq më tepër që Shqipëria përballet tashmë me sfida të historike të integrimit në Bashkimin Evropian dhe unë besoj që këtu ne kemi mbështetjen jo vetëm të anëtarëve të komisionit jashtëm, por mund thoja të njëjtën gjë edhe për komisionin e integrimit, që drejtohet nga një zonjë tjetër, e cila ka ndjekur proceset e integrimit në Bashkimin Evropian në cilësinë e ministres prej 6-7 vjetësh. Dhe unë besoj që edhe puna e komisionit jashtëm hynë në suazën e një klime dhe një atmosfere tjetër tashmë në Parlamentin e Shqipërisë. Ka di çka të fundi zonja Dati që dojë da prej kërë jeni një kosisht edhe antare formit lartë të Parti Socialiste si kundër është kryesia dhe është folur shumë në fakt edhe për zëvëndësim të ministrave të cilët do të dorëzojnë mandatin. A ka një fatë se kur duhet ose konkretisht kur do të ndërmarë si vendim Parti Socialiste dorëzimin e mandatit deputetit nga ministrat e saj në kabinet? Unë besoj që është një angazhim që qeveria e ka marrë para elektoratit dhe në mënyrë që ministrat të lehtësohen nga puna e parlamentit, juve e keni vënë re që sa herë ka seanca ata janë të pranishëm, ata kanë qenë të gatshëm që t'i përgjigjen edhe kërkesave të deputetëve për të qenë të pranishëm në komision dhe besoj që është një hap i duhur nga ana e kryeministrit për të ndarë mandatet e kabinetit qeverisës nga mandatet e deputetit për t'i lehtësuar ministrat nga puna aktive në Parlamentin e Shqipërisë. Besoj që duhet bërë me kujdes në mënyrë që të mos krijohen momentet boshllokut kur është puna për hartimin dhe procesin legislativ, për hartimin e ligjeve, por edhe miratimin e tyre në Parlament, dhe sipas medias që raporton atë që ka thënë Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin, do të nisi ky proces. Po unë besoj që nuk ka ndonjë emergjencë, e rëndësishme është që ata do të jenë përsëri, pavarësisht se nuk do të bëjnë jetë aktive në Parlament, do të jenë përsëri përfaqësues të zonave ku janë zgjedhur, sepse dihet që shumica e ministrave kanë kryesuar listat zgjedhore në përqarqet përkatëse. Unë besoj që qeverisa e vendit është një aktivitet i përbashkët, i parlamentit dhe i qeverisë, nuk besoj që punët janë të ndara, punët mund të jenë të ndara si ndarje pushtetesh në mënyrë që parlamentit mos jetë një shtojtës dhe një instrument në duart e qeverisë edhe kur. Unë uroj që kjo nuk do të ndodhë, por mund të ketë momente të ndonjë anashkalimi të ligjit, sikurse ka ndodhur dhe unë nuk dua të heq paralele në asnjë rast me qeverinë që shqiptarët u shprehen edhe normale nxorën në opozitë, por është pikërisht parlamenti që do të luajë rolin e vetë në mbikëqyrjen parlamentare, e cila në shumicën e rasteve ka munguar dhe realisht ka ngritur edhe shqetësimin nga ana e strukturave të Parlamentit Evropian dhe ju e dini që një nga kërkesat e ndër 12 pikat kur Shqipërisë ju refuzua statusi vendit kandidat ishte edhe reforma parlamentare dhe për herë të parë një vend që ka nisur një proces të integrimit në Bashkimin Evropian ka patur vërejtje thelbësore për drejtimin e parlamentit në një mënyrë partijake. Unë besoj që këto i përkasin të shkuarës, ndoshta i përmendin për të bërë krahasime dhe për të tërhequr paralele. Besoj që do të vijë një moment që nuk do të merremi fare me këtë gjë sepse ne do të kemi mjaft për të thënë për bilancin pozitiv
që me cilin do t'i paraqitemi shqiptarëve dhe elektoratit. Zëri Date, faleminderit shumë që ishit në 8-8. Ju falenderoj unë juve. Shikues të nderuar, faleminderit për vëmendjen, takimi natën tjetër. Natën e mirë.